Salim Mustafa, njëri prej themeluesve të ushtrisë qirimtare të Kosovës në zonën e Lapit, është personi i pari arrestuar nga Prokuroria Speciale në Kosovë dhe që u dërgua në paraburgim në dhomat e specializuara me Selinë Hag. Ndërko janë intervistuar i shkrerët e UÇK-s, përfshirë në këtë listë presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi. Mustafa akuzohet për ndalim arbitrar, trajtim mizor, tortur dhe vrasje të paligjshme, si krime lufte të kryera në kontekstin e konfliktit armatosur, jo ndërkombëtar në Kosovë, ose në lidhje me atë konflikt. Akt akuza pretendon se krimet janë kryer midis 1 prillit 1999 dhe 19 prillit 1999 në një kompleks ndalimi në Zllash. Mirëpo në akuzën e prokurorisë speciale, përmenden edhe emrat të tjerë të ish pjesëtarve të UÇK-s që kanë bashkëpunuar me Mustafën. Aty përmenden ushtarët me pseudonimet Komandant Tabuti, Ilmi Vela, Bimi, Afrimi, si dhe ushtarët të tjerë të UÇK-s, të cilët sipas tribunalit me veprimet dhe mosveprimet e tyre kanë kontribuar në vrasje. Bërja publike e akt akuzës Mustafës dhe citimi disa prej emrave të personave që mund ta kenë ndihmuar atë, lë të kuptosh se Prokuroria e Tribunalit Special nuk e ka ndërmend të ndalet me kaq. Për presidentin Thaçi dhe kreun e Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, vendimi mbi akuzën do t'jepet në muajin tetor. Javët e fundit ka patur mjaft zhvillime nga tribunali. Shoqata e veteranëve të luftës ka vazhduar me publikimin e disa dosjeve që kanë shkaktuar jo pak reagime në publikun kosovar.